shenja e radhës prej shenjave të mëdha të kiametit është tymi. Do të del një tym i madh, masovik që do të ambuloj ruzullin toksor. Argumentet e kësaj shafitjeje prej Kuranit famlart është fjala e Allahut subhanahu wa taala: "Fartakib yawma ta'ti as-samaa bi duhanin mubin, yaghsha an-naasa hadha 'adhabun alim." Prit ti o Muhammed, derisa të vijë qielli me një tym të qartë. Dhe njerëzit të habiten dhe të thonë kjo është me të vërtet një dënim i rëndë. Ne jemi duke parë, subhanallah, tash kur ka pak më shumë mjegëll se sa u jep siklet njerëzve, ndash në aspektin e smundjeve, po ndash në aspektin e lëvizjes të rehatshme kështu me radhë. Para mendo si kur tjetë një tymi madhë masovik që e kaplon krejt vendin. A i tymi që ndodhi prej para një vjeta më shumë, sa ka prej ati vulkanit Nislandë mduket, e blokoj dhe më thonë krejt komunikacionin aeror në mbretrinë e bashkuar, apo në Britaninë e madhe. Po edhe në Evropë, shumë prej vendeve nuk ishin mundësi që të lëvizin sebe pasaj. Pra nëse donë Allahu, në këtë formi dënon njerëzit. Po si që ta përmendim në të ardhme, më thonë pas disa fletave, e përmend këtë djetarë se për qafirat do tjetë dënim. Do më thonë, ndërsa muslimanët do të akalojnë si një grip i thjeshtë, këtë tym. Ndërsa qafirave do të plasin më shkrit, do më thonë, aqë që do t'ju vi rëndë, do t'i dënoj rëndë. Sa i përket asaj se sa do të ndodhë vetëm një herë kytim para kiametit, apo ka mundësi që të ndodhë një herë në kohën e Muhammedit a.s. edhe një herë tjetër para kiametit, djetarët kanë dy mendime. Mendimi i parë që thotë se ka mundësi që kytim të ndodhë në kohën e Muhammedit a.s. gjithësisht thonë ka ndodhë në kohën e Muhammedit a.s. edhe do të ndodhë në të ardhmen. I këti mendimi prej shokve të Muhammedit a.s. është Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu dhe disa prej djetarve të selefit, pra prej djetarve generatave të para. Transmetohet pi Abdullah ibn Mesudi radiallahu kër i ka nëmruar gjërat që ka ndodh, më thonë prej shenjave të kiametit apo prej kërcnimeve të Allahut ndaj qafirave, kur i ka numru se cilat prej tyre ka ndodh, një prej tyre e ka përmend o të duhan dhe tymi. Abdullah ibn Mesudi e ka përkrah këtë mendim se tymi ka ndodh. Më thonë se ka ndodh. Në kohën e Muhammedit a.s. Ishte një njeri i ullur në mexhlisin Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu dhe ra muhabetin shenjat e kiametit zund që ti përsëritin, dhe më thonë, përfitojnë nga njëri tjetri dhe biseduan për shenjat e kiametit. Dhe njoni për atyre që ishtë me gjlis, tha edhe duhani apo tymi i cili do të ndodh në të ardhmen. Abdullah ibn Mesudi u hidhrua me atë. Dhe i tha, nëse nuk din njeri ju, letë thoi Allahu alem, Allahu e din mësë miri, e mos të flasë pa dituri. Pra, jo dha si këshillë gjithë, i tha, nëse nuk dini, diçka thoni Allahu alem, nuk është pa tjetër në çdo gjë të tapish mendim, thuj Allahu alem. Dhe kjo është edukata e nëzënësve të dijes para gjematit, edhe hoxhallarët nëzënësit e dijes duhet të kenë këtë edukat. Nëse nuk dini, diçka thuj se di, valla, Allahu alem, Allah e din mas miri. Kjo është më mirë se sa tapish fetfa pa dituri, se sa tapish fetfa pa dituri, pas taj ti marish në qafë, plot njerës, sidomos në kohën tonë është problem, nëse ajo inqizohet për shembull, ajo fetfa, ajo përgjigje, ai mendim, ajo mund ngel deri në ditën e gjykimit. Allahu alem sa njerëz i merr në qaf me një fjalë goje, cilën e ke thon pa dituri dhe pa e menduar mirë. Andaj duhet kemi kujdes. Për gjërat që nuk i dim, nuk i dim, Allahu alem. Këtë fjalë ja tha Abdullah ibn Mesudi këtij njerit që ishte me xhlis, ulur me atë dhe zot fole për tymin. Dhe tha do të ndodhe, si kurse e mohonte se mund të ndodhe edhe në kohën e Muhammedit a.s. Abdullah ibn Mesudi u hidhrua me të dhe i tha, a i cili nuk din i tha, letë thoi Allahu alem. Sepse, fe inna Allahe kale li nebi, sepse Allahu i ka thonë pejgamberit vetë,
قُلْ مَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجَرْ وَمَا أَنَ مِنَ الْمُتَكَلِّفِينَ. Thuaj, thuaju njerëzve, dhe më thonë, une nuk ju kërkoj juve shpërblim prej kësaj që u atregoj, dhe une nuk jam prej atyre që e te projnë. Pra, te primi nuk është menhec metodologjie për amberit sallallahu aleyhi wasallam. Andaj, këtë shembul duhet të ndjekim edhe ne. Nëse për amberi aleyhi sallam e kanë pyetur për një qështje, nuk është përgjigj deri sa i ka ardhë shpalja prej Allahut. Nuk o përgjigj, për amberi Allahut, qka mbet për neve, du me thonë, si mund të apim mendim dhe përgjigje, pa u konsultuar në Kur'an dhe Sunet dhe pa qenë sigurt në atë të cilën do të themi, pa dyshim se do të ishte gabim. Pejgamberi alayhis salam ka pas këtë edukat, këtë edep me Allahun subhanahu wa taala, ka prit që të vi shpallja. Ndonjëherë ka shku një muj, mushrikët e kanë pyet për diçka, një muj ka prit pejgamberi alayhis salam derisa të vi shpallja. Madje kjo vonesë ka shkaktuar që disa prej tyre të tallen me Muhammedin alayhis salam, prap pejgamberi alayhis salam nuk ka fol pa shpallje. E ka prit që Allah të zbresa jetë e kuranore dhe në qatë form t'ju përgjigjet pra mushrikve të Mekës. Këtë argument t'u a tha Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu. Dhe tha, Kurejshët nuk e pranuan thirjen pra. Abdullah ibn Mesudi tash po e sqaron gjendjen Mekës si kanë qenë. Andaj thot pejgamberi alayhis salam da alejhim, bori doa kundër tyre, ndaj Allah të subhanu wa ta'ala. Allahumma a'inni alejhim bi seb'in ke seb'i Jusuf. O Allah, më dihmo kundër tyre me 7 vitet thata pa bereqet, si kurse 7 vitet e Jusufit a.s. që kanë qenë thata pa bereqet. Dhe thot, për këtë shkak filloj të zvoglohet bereqeti mushrikve të Mekës. Kjo është fjala Abdullah ibn Mesudit, që thot se filluan që të dobësohen ekonomikisht. Dhe kjo shkaktoi që disa prej tyre, ajo pjesa që u goditën më rond, të hanë coftira, do me thonë dhe koci, që i kanë gjetë, qatë që janë dopsu. Fejera rëgjull, ma bejnë se ma i ol ardë këhej e ti duhon, dhe prej kësaj, do me thonë prej urisë të madhe, e kanë panë mes qilit dhe tokës mushrik të Mekës si tymë. Më thonë si halucinacion për kësaj gjendje të vështirë në të cilën janë gjendë. Kështu po thot Abdullah ibn Mesudi, se kjo pas ka ndodhë në një formë tek mushrik të Mekës. Dhe këtë mendim, po ashtu e ka përkrahur ibn Gjerir e Taberi. Ibn Gjerir Taberiu është prej faktikisht konsiderohet babai i komentuesve të Kuranit. Do të thonë tefsiri i tij është tefsiri më i vjetër për neve që e dim komplet kështu, dhe tefsiri bazë prej cilit kanë përfituar krejt ata që kanë bërë tefsir pas tij. Do të thonë Ibn Xherir at-Taberiu. Ky thot se edhe ajeti, do të thonë shprehja në ajet e përkrah këtë. Se Allahu çka i tha pejgamberit alayhis salam, i tha fartakib, prit. Jo me të ti sema u biduhani mubin, pritë ditën kur t'ju vijë atyre qjeli si me pas një tym të madhë, qartë. Dhe thot kjo është kërcnim për Allahot për mushrik të Mekës. Edhe po i thot të dërguarit ti, pejgamberit ti, pritë. Kjo të regon se duhet ndodhe në kohën e ti që të realizohet kërcnimi. Kështu pra argumentohen këto djetarë që thonë se ka ndodhë njerë në kohën e pejgamberit alayhis salam. Mendimi i dytë i dietarëve, dhe këtë mendime përkrah Abdullah ibn Abasi radiallahu anhu prej sahabëve dhe disa sahabë dhe tabin të tjerë, është se do të ndodhë, vetëm do të ndodhë, do me thonë ditën e gjikimit. Transmeton ibn Gjerir e Taberiu dhe ibn Ebi Hatim prej Abdullah ibn Ebi Mulejke, i cili thot, gadautu ala ibni Abbasin radiallahu anhuma dhate jom. Shkova tek ibn Abbasi një dit dhe më tha, ma nim të elejle hatta azbaht. Dhe më tha, prom s'kam flet hiq, s'kam bo gjum derin mëngjes. E pyeta pse o ibn Abbas radiallahu anhu, më tha,
Kalu tala el kaukeb dhu dheneb, sepse më thanë se ka dal një yll i cili ka bisht. Ndoshta ndonjë komet që ka radhë është pa ajo zjarri i madh. Fëkëshite një kunet duhan ka të tërak, dhe u friga thot se do të vijet tymi. Oshtë interesant se Abdullah ibn Abasi e ka ndërlidh pra tymin me një yll i cili ka ra dhe ka bo zjarë. Allahu alem, ndoshta kur do të del ajtymi, do të del për shkak të një goditjes të ndonjë meteorin tokë dhe do të angrejat. Si që bon ajo bomba atomike, do me thonë, kër e bon atë njëjtë në gjohë, ndoshta, Allahu alem, se nuk është rastishme që Abdullah ibn Abasi e ndërlidh pra me yllin i cili ka ra, daljen e tymit. Ndoshta do të ndërlidhet në këtë formë, Allahu alem. Dhe për kësaj gjëja, Abdullah ibn Abasi është friksuar. Qka do me thonë kjo? Do me thonë se para kësaj s'ka ndodhë. Dhe Abdullah ibn Abasi e ka prit që të ndodhë në të ardhmen, pas pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Dhe këtë mendim prej komentuesve, prej mufesirinve, apo atyre që e kanë bërë tefsir Kuranin e përkrah ibn Kethiri, rahimehullah. I cili thot, hadha isnadun sahih ila ibn Abbasin hibril umme. Ky thot është një zinxhir i sakt, zinxhiri i transmetimit kësaj ndodhije është i sakt, deri tek ibn Abbasi, i cili është dietari i këtij umeti. Dhe prej kësaj thot kuptohet se tymi është prej shenjave të kiametit që pritet ndodhin, dhe që nuk ka ndodhur deri tash. Po ashtu prej argumenteve që i kanë përmend këto dietar, këj grupi dietarve është hadithi që është përmend dy sahihet i Ibn Sajadit. Ibn Sajadi është ai jahudi për cilin dyshohej se është dexhalli apo nuk është. Dhe kur kena fol për dexhallin e kena përmend rastin e tij, domethënë, dhe alhamdulillah ligjërata është incizuar ai që dëshiron mund t'i kthehet. Që mos ta zgjashim shumë këtu, kur i ka bë provë pejgamberi alayhis salam surën Duhan apo tymit e ka fsheh prej Ibn Sajadit. Nuk ja ka kallëzuar, e ka pas shkruar dhe e ka fsheh. Dhe i ka thonë çka kon fshehun prej teje? Ato shejtonat që i vishin ja kanë pak i kanë rënë trak mirë, por se ne ka kuptuar komplet. E duh, dhe ai thoi ke duh. Kjo tregon se kjo i tregoi pejgamberit alayhis salam se këti shejtanat po i vinë dhe po i kallëzojnë diçka. Siç ka thon pejgamberi alayhis salam, një të vërtetë ja kallëzon shejtani edhe 100 rena tjera, fallxhorve, sihirbazve dhe ata që janë ngjajshëm me ata. E ky argument se kjo ajet fërtë kib jo me të ti sema o biduhani mu bin, kjo ajet pejgamberi alayhis salam do më thon e ka përdor kundër Ibn Sajadit Medine, apo kishë ndodhë kjo puna e tymit, do të përhapej muhabeti, do të bëj diçka e njohur, dhe kjo do të adinte, do të kishë ma shumë informata, më thonë prea realitetit që ka ndodhë. Po kjo të regonë se nuk o bo shumë e madhe, kjo çështje e tymit para kësaj. Edhe pse erdhë për Pejgamberi alayhis salam në Medine, nuk o bo shumë e madhe, do më thonë nuk ishë ndë një ndodhi që e kam pa krejt njerëzit, po vetëm si halucinacion të cilin e kanë përjetuar ata mushrik të Mekës, të cilët pra e kanë përjetuar atë uri dhe atetje si rezultati duas së Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Kjo është sa i përket mendimit të dytë. Sa i përket tefsirit të Ibn Mesudit radiallahu anhu, tefsiri i ti pra kuptohet, mirë po nuk është ajo që e thot ajeti komplet. Thonë tash të dietarët e mendimit dy që thonë se do të ndodhe. Edhe pse Abdullah ibn Mesudi nuk ka argument që e ka mohuar se do të ndodhe edhe në të ardhmen. Kryesori Abdullah ibn Mesudi pra, ka thonë se një gjë e ngjashme ka ndodhë në të kaluarën. Do të tërheqë vërejtjen atyre që kanë qenë prezent. Mirë po nuk e ka mohuar, s'ka ndonjë fjalë që thot prej tij se nuk do të ndodhe në të ardhmen. Nuk e ka mohuar, pra Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu.
Andaj edhe, si që ta përmendim, shumë prej dietarëve kanë thonë se nuk ka kundërthënje mes këtij mendimi dhe këtij mendimi. Dhe nuk ka asgjë të keqe që të ndodh një herë të ketë ndodh dhe prapë të ndodh në të ardhmen, pra para kiametit. Mirë po, prej ajetit, Allahu po thot biduhanin mubin, do të vi qielli me një tym të qartë. Tymi që u ka duk mushrikëve të Mekës nuk ka qenë tym i qartë, po ka qenë halucinacioni atyre. Nëse themi se disa prej tyre e kanë shprehë këtë, dhe kanë mendu se ka tym, qaq prej uriz dhe prej gjendjes të keqen të cilën kanë rasë si rezultati doas për Amberit a.s. Ndërsa Allah po thot tym i qartë në të ardhmen, dhe kjo argumenton fuqishëm se pa tjetër do të ndodh në të ardhmen. Dhe në këtë mendim kanë shkuar shumë prej dietarve, të cilët kanë thonë se do të ndodhë, po nuk ka asgjë të keqe nëse themi se përfshin ajeti e dhatë që u ka ndodhë mushrikëve të Mekës, do me thonë duke qenë në Mekë. Do të ndodhë dhe u ka ndodhë, nuk ka asgjë që e mohon, apo që e kundërshton, ka mundësi që ndodhë dyherë. Mirë po ajo më e madhja pa dyshim se do të ndodhë para kiametit. Se Peygamberi a.s. në hadithin e Hudhejfe i Bënusejdi, të radial që e përmendëm start, i ka rëndit tek 10 shenjat e mdha, dhe me thonë e ka rëndit bashk me Dejjalin, me zbritjen e Isaut a.s., me tre shafitjet, me kafshën e cila dhe dale, me lindjen e djelit prej përëndimit, me, dhe me thonë, vrasjen e Dejjalit, me gjithë këto i ka rëndit Peygamberi a.s. edhe tymin. Kjo të regon, Peygamberi a.s. ka pasur atëri, dhe kure ka thonë një fjallë se ka thonë, më thonë këtë, ka pasur të sinë gjdo fjallë që e ka thonë, edhe si jak i thonë gjuhën arabe, si jak i fjallës, ajo se si i ka përmend, Peygamberi a.s. në e bën me ditur se do të ndodhë bashkë me këto 10 shenjat e mdhatë kiametit, para kiametit. Dhe kjo është mendimi më i sakt në këtë meselë, Allahu alem, më thonë që të pajtohet edhe fjala i bën Mesudit edhe fjala i bën Abbasit, pajtohet me këtë mendim. Pra se do të ndodh para kiametit, ndërsa ajo që ka ndodh nuk e mohojmë. Ka qenë edhe ajo edhe është një pjesë e domethënies të ajetit, nuk ka diçka të keqe, pra. Po ashtu transmeton Muslimi prej Ebu Hurejrës radiallahu anhu, se Peygamberi a.s. ka thonë, badiru bil amali sitten. Ka thonë Peygamberi a.s. shtoni punë të mira, vazhdoni të bëni punë të mira, para se të vinë 6 sende. E dëgjallu e dukhan. Pastaj kër i ka rëndit, ka thonë, dëgjalli tymi. Kjo formë rënditje së tregon se tymi do të vijë atëherë kur dale dëgjalli, do më thonë kohën para kiametit. Dhe si që përmendëm pra të fjale Abdullah ibn Abbasit, nuk ka diçka që e kundërshton se mund të vi për shkak të rënjes së ndonjë meteori, sepse Abdullah ibn Abbasit kur e pa atyllin duke ra, u friksua për tymin. Më thonë, dëni meteori madhi cili do t'i bije tokës dhe do t'a ngri një tym, një pluhur të madhë. Jo dini pra kur ran ato dykullat binjake në Amerikë se sa tymi madhë u bo. Po para me ndohë me radhën i meteori i fuqishëm të kape tokën, shka bëhët? Transmeton Ibn Gjerir e Taberi nga Ebi Malik el Eshari, radiallahu anhu, se Peygamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thonë, inna rabbekum endherekum thelathen, me dëvërtet, Zoti juaj u ka tërhekur vërejtjen me tre gjëra. E duhan, njëra prej tyre është tymi, jekhu dhe l'mu'min ke zukme, wa jekhu dhe l'kafir fejen të fikh, hatta jekhru gjmin kulli masmajn minhu. Thot, tymi, i cili do t'a godas besimtarin, do të shkojte besimtarin, do t'a ri besimtarin, dhe do t'a kap si një ftohje, si një grip. Të besimtari ka gjithë tjetë ndikimi i tymit, ndërsa të qafiri thot, do t'i shkaktoj që të fryhet, derisa do t'i pëlcasin, më thonë, organet e mbretshme apo mushkrit e ti. Kjo të regon se do të ndodhen të ardhmen, edhe kjo është argument pra se nuk mund të amohojmë se ka ndodhen të ardhmen, se do të ndodhen të ardhmen, edhe pse këta që e thonë se ka ndodhen kohën e Mekës, nuk ka ndonjë fjalë direkte që e kundërshtojnë
se do të ndodhe në të ardhmen. Sa i përket hidhrimit të Abdullah ibn Mesudit para atij që tha se do të ndodhen të ardhmen, do shto hidhruar që t'ja bëj me dije se edhe ka ndodhë një pjesë e saj në Mekke, e jo se e ka mohuar se do të ndodhen të ardhmen, sepse pastaj Abdullah ibn Mesudi nuk thot nuk do të ndodhë, po i tregon në rastin kur ka ndodhë, do të thonë në Mekke.